Galeria Nikolet Vasia në Durrës ka vendosur që të ngrohë artistikisht publikun durrsakë në këto ditë të ftohta janari me veprat më të mira të fondit të saj. Një nisëm që e ka marrë përgjegjësia e kësaj galerie Alketa Tragaj. Ajo ka vendosur që të hapë për publikun ekspozitën me disa prej veprave më të mira të fondit të galerisë, me autor të njohur të qytetit, por dhe nga gjithë vendi, me veprat e realizuara para viteve 1990. Peisazhi dhe portretet Picasso në disa prej veprave të prezantuara në këtë ekspozit, e cila vjen për publikun me veprat e Nikolet Vasia, Gavril Priftuli, Vasil Kokoshari, Spiro Kolkota, Ismail Hidi, Abaz Hado e të tjerë. Kuratoria e ekspozitës, Alketa Traga, i tha për Adrianet se ideja ishte që të bëheshin bashkë disa nga veprat më të njohura të autorve, disa prej të cilave i janë vlerësuar dhe me çmime ndërkombëtare. Janë 13 autor, janë të ekspozuar artistët më në zë të qytetit të Durrësit, para viteve 90, por më duhet të veçoj që kemi dhe artisten e cila në New York ka marrë çmimin si impresionistja e parë femër, dhe ajo është Andromache Zenko, e cila përfaqësohet në këtë portret, portret plaku të vitit 1942, por jo vetëm, kemi Gavril Priftulin, kemi Nikolet Vasian, Zef Ujkon, i pari skenograf i teatrit Aleksandr Mojsiu në Durrës, edhe plot artistë të tjerë të cilë janë artistët më të vjetër dhe më në zë të këtij qytetit. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më 31 janar, ndaj publiku durrsak tohet që ta vizitoj atë.